Asnjë biznes shqiptar nuk rezulton të ketë falimentuar gjatë 17 viteve të fundit, referuar të dhënave nga gjykata, ndërkohë që realiteti është krejt ndryshe. Kjo pasi ligji për falimentimin nuk ka funksionuar. Ne regjistruam vjetë të gjitha kompanitë që janë në Shqipëri, dhe rezulton të se në letra rezultoni rreth 70.000 kompani në Shqipëri. Ndërsa në statistikat e tatimeve, dilin rreth 20.000. Pra i binte, po them, 30.000 kompani që nuk ekzistonin. Zëvendës Ministri i Drejtësisë Eduard Talimi tregon se ligjit aktual të falimentimit po i bën disa shtesa, që tentojnë të thjeshtojnë dhe të përshpejtojnë procedurat, sidomos për biznesin e vogël. Të gjitha bizneset që deklarojnë bilance negative për 2 vjet do të shpallen të falimentuara, dhe gjykata duhet të dalë me një vendim të formës së prerë brenda 30 ditëve. Aktualisht i vjet detyrë organeve fiskale që në rast se kompanitë deklarojnë me humbje, ashtu siç ndodh deri më sot, për jo më gjatë se 2 vjet, atëherë vetë organet ndatimore kanë të drejtë që të rregullojnë këtë informalitet. Në raportin e fundit të Bankës Botërore Doing Business, Shqipëria renditet e 178-a në botë përsa i përket procedurave të ndjekura për falimentimin e biznesit. Ndërkaq përfaqësues të biznesit vendas përkrahen ndryshimet në ligj. Ai biznes i cili është i falimentuar mos tregi pas vetes dhe biznese që realisht janë të shëndoshë. Është shumë e rëndësishme që ky vendim qeverisë të hyjë konkretisht të aplikohet. Kryerja në kohë e procesit të falimentimit ndihmon edhe palët e treta, si bankat apo organet tatimore.